Bra, qa ma liroj një radhën. Flas. Me gjitha të, unë e mora fjallën se në fakt, sot ishte një seancë ku raportoi dhe informoi kuvendin guvernatori Shqipërisë lidhur me veprimtarinë e Bankës Shqipërisë për vitin 2023 dhe unë dua ta falenderoj guvernatorin për durimin, por dhe për shpjegimet e sakta që dha këtu. Dhe jam i bindur që një pjesë edhe i kanë kuptuar përgjigjet e guvernatorit, një pjesë tjetër asë se kanë patur i denë se qarë pysin edhe qëfar përgjigje marim, por gjithsesi, në këtë seancë, u anate mua shumë edhe roli i shërbimit përmbarimor privat në Republikën e Shqipërisë. Tani, si mas fushave të përgjegjësisë që kemi, Ministrinë e Drejtësisë me Bankën e Shqipërisë, sigurisht që e lidh veprimtaria e shërbimit përmbarimor privat Republikën e Shqipërisë dhe veprimtaria e kredimarjes në Republikën e Shqipërisë, që sigurisht jepet nga bankat ose institucionet financiare jo bankare. Tani, dua të jemi qartë që në fillim, që shërbimi përmbarimor Republikën e Shqipërisë është një shërbim i rregulluar me ligj. Ligji është i 2008-s, pastaj në vitin 2019, nisur dhe nga problematika që kishte hasur, ishin hasur me këtë shërbim në Republikën e Shqipërisë, ne miratuam një ligjshtri për shërbimin përmbarimor privat, dhe që në kryetherës dua ta them që është një shërbim i vetë rregulluar, funksionon me ligjin për shërbimin përmbarimor privat në Republikën e Shqipërisë. Bazën e veprimtarisë ka kodin civil, kodin e procedurës civile dhe ligjin e vetë organik. Është një profesion i vetë rregulluar, ka organet e dhomës, organet drejtuese, dhomën kombëtare të përmbarimit privat, por monitorimi dhe mbikëqyrja e veprimtarisë shërbimit përmbarimor privat është në fushën e përgjegjësisë Ministrisë Drejtësisë. Tani në atë shërbim sot që flasim, ka 129 licenca aktive. Ndaj do t'ju lutesha të nderuar kolegë, në këtë shërbim, duke përjashtuar ato përmbarues privat, që sigurisht në vlerësimin e Ministrisë Drejtësisë, kanë kryer jo thjesht shkelje administrative, por kanë kryer shkelje të natyrës penale dhe janë referuar prokurorisë Tiranës për ndjekje penale, nuk mund ta njollosin këtë shërbim. Sepse është një profesion ku shumica dërmuese e këtyre profesionistëve ushtrojnë veprimtarinë në përputhje me ligjin dhe sigurisht mbajnë familjet e tyre me këtë profesion. Ndaj do t'ju lutesha që kur i referoheni shërbimit përmbarimor privat Republikën e Shqipërisë, të mos etiketoni shërbimin me një grusht përmbarusish, që sigurisht unë në datën 30 maj i jam drejtuar prokurorisë Tiranës me një kallëzim penal për kryerjen e veprave penale dyshime të arsyeshme, sepse është organi prokurorisë ai që do ta thotë fjalën e fundit për mashtrim, për vetësim titullit apo detyrës shtetërore, shpërdorim detyre, shejë e të ardhurave, pastrimi produktet veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Janë 12 përmbarues privat të kallëzuar prej meje, janë dy shoqëri mikrokredie, që u janë përmendur emrat sot të gjithë ditën, MCA-ja dhe Finali, administratorët e këtyre shoqërive dhe shoqëritë si persona juridik, është kallëzuar për ndjekje penale një notere dhe sigurisht edhe një kompani përmbarimore. Tani i takon hetimit ta thot fjallën e vetë. Thonë kjo, ky grup përmbarusish, të cilve u janë hequr licencat, katër nga këtyre, nga këto përmbarues privat, që janë sigurisht edhe në vlerësimin tonë dhe ndyshime që kemi ne dhe bashkëpunëtor me këto skema mashtrimi, u janë hequr përfundimisht licencat, 6 të tjerë u janë pezulluar licencat, 9 të tjerë janë proces heqje licencash. Pra do të thotë që institucionet nuk kanë heshtur, por kanë vepruar. Edhe Banka e Shqipërisë. Nderuar koleg, unë nuk dua të hyj në një fushë që nuk është e imja, sepse unë nuk jam financier, nuk jam ekonomist,
por mos haroni deri në vitin 2016 ishte një veprimtari e parregulluar. Banka e Shqipërisë miratoi kuadrin rregullator për këto shoqëri, siç edhe ne si Ministria e Drejtësisë të njëjtin shqetësim kishim me pasuritë e paluqme, por fal këtij parlamenti dhe fal nesh, sot kemi një ligj për ndërmjetësit e pasurive të paluqme dhe kemi ndërhyrë me një kuadër rregullator edhe në një fushë që deri dje nuk i nështroheshte absolutisht asnjë kuadër rregullator. A ka probleme? Patjetër që ka probleme. Por nuk është ky momenti sot këtu të bëhet gjyqi i Bankës së Shqipërisë apo të bëhet gjyqi i një institucioni tjetër që është Ministria e Drejtësisë në lidhje me shërbimin përmbarimor privat. Sepse kemi qenë në bashkëpunim dhe në kontakt vazhdueshëm me Bankën e Shqipërisë. Që në 2020 daton kallëzimi i parë. Pastaj ka rresh në 2022-shin dhe në 2023-shin kallëzime dhe përfundimisht në 2024. A ekziston fenomeni? Tani këtu vim, po mërë po ekziston fenomeni. Por janë 120.000 qytetarë të mashtruar, po jo ore, po pse ore, pse bërtet deputeti shehe këtu, apo që të qirë është në studio televizive atje, që kanë 120.000 qytetarë të mashtruar në skemat e mikrokredive? Absolutisht jo. Jo. Dy fakte po ju japë. Nga momenti që jemi investuar të dy institucionet në këtë problematik, 85 ankesa ka administruar Banka e Shqipërisë, në dijenin time, dhe për 3 vjet, Ministria e Drejtësisë ka marrë rreth 700 ankesa në lidhje me këto përmbarus që sot janë denoncuar. Ndërsa mbi 95% e kredimarësve janë qytetarë të rregullt që kanë paguar kostet e kredisë dhe që kanë zgjidhur hallet e veta në fund-fundit, sepse kanë marrë kredi në institucione financiare jo bankare, që nuk mbulohen, ose le të themi nuk kanë interes bankat e nivelit dytë. Por s'mund të thuhet këtu që kanë mashtruar 120.000 qytetarë. Duhet jemi të përmbajtur në këtë drejtim, sepse kjo është një çështje shumë e nxehtë, mund të spekulohet krejtësisht me këtë çështje, por jemi duke adresuar fenomenin. Shtrohet pyetja pse s'keni ndërhyrë më përpara? Po more po është ndërhyrë edhe Banka e Shqipërisë edhe Ministria e Drejtësisë. Por ka institucione mikrokredie që kanë kryer mashtrim. Patjetër do përgjigjen penalisht. Ka përmbarues që kanë abuzuar me detyrën, do përgjigjen penalisht. Tani me këto le të merret drejtësia, ne do të fokusohemi në një drejtim tjetër. E para të qartësojmë fenomenin dhe të sqarojmë qytetarët, të mos krijojmë panik tek qytetarët, të mos krijojmë panik te sistemi bankar, sepse nuk është ky fenomeni që vërtet kolegu Shehe, sepse zakonisht ai që vërtet më shumë nuk do të thotë që ka drejt. Madje ai është i vetmi këtu në këtë sallë që s'do të bërtase. Nuk duhet bërtase. Se po që puna për të bërtit, nuk ka të tjerë këtu që duhet bërtasin më shumë se sa ai për shumë gjëra këtu në këtë sallë.